Nga kjo e mërkur, shoferët duhet i kenë zëvendësuar gomat e verës me ato të dimrit. Pajisje dimrore janë të obligueshme deri në muajin mars. Njëkohësisht, pjesëmarrësit në trafik u kujdesen që me njëherë ta kryejnë këtë obligim. Të drejtën, normal, zakonisht i rri gati dhe i bëjnë ndrimin qysh është afati kur. Rrezikon tjetrin nëse nuk i rrim gati janë elementare edhe nëse do të patjetër normal. Sipas shitësve të gomave, çmimi për këtë vit për një gomë dimrore fillon nga 35 euro, derisa numri të interesuarve për të zëvendësuar gomat është i lartë. Fluksi po vazhdon të jetë i madh, pasi që dihet se sot është data e fundit për ndrimin e gomave të verës nga ato me të dimrit, pasi që dihet që vetëm edhe policia ka dhënë njoftim që mund të ketë dënime në rast se nuk ka ndrim të gomave nga gjithë qytetarët e Republikës sonë. Derisa policia bëri thirrje për kujdes të shtuar në trafik, gomat vlerësohen pjesë qendrore e sigurisë. Pe 1 mm deri në 2 është gjendja mjaftueshme për arsye se asfalti i thatë është në kushtet e verës, kurse në kushtet e dimrit është asfalti ndryshe, për arsye se mund kemi edhe baltë në rrugë, mirë po kemi edhe borë. Përveç zëvendësimit të gomave, pjesëmarrësit në trafik duhet të posedojnë edhe zinxhirët. Nga sisit që drejtojnë automjete pa pajisje dimrore, dënohen për kundërvajtje duke filluar nga 40 euro e më lartë.